shoqësore, trans-egjiptiane që bashkojnë segmentin lidhës të Mesdheut dhe opsionet e tjera të zgjatura të detit Mesdhe. Ashtu si të gjithë ata që merren me digitalizimin, din shumë mirë që Egjipti luan rolin e një nyeje ndërkombëtare të të gjithë autostradeve digitale. Duhet kemi parasysh se për Shqipërinë sistemi do të ofroj rrugën më të shkurtër për në Frankfurt, si dhe destinacionet të rëndësishme për trafikun digital europian. Duke lidhur një herë mirë Europën lindore dhe atë të pjesës së Ballkanit me nyjet kryesore siç janë Vjena, Budapesti apo dhe Sofia. Investimi i cili vlerësohet në vlerën nga 100 deri në 115 milion euro është i mërpritur nga qeveria shqiptare sigurisht, duke shkuar në të njëjtën linjë me politikat që ne kemi për zhvillimin e teknologjisë dhe të digitalizimit në vendin tonë. Por nga ana tjetër, shkon në përputhshmëri të plotë dhe me planet që ne kemi, siç është rasti i zhvillimit planit kombëtar për zhvillimin e rrjeteve të broadbandit dhe agendën digitale dhe planin e saj të veprimit, të cilat kanë si qëllim parësor zhvillimin e infrastrukturës digitale me shpejtësi të lartë dhe shumë të lartë në mbështetje të krijimit të një shoqërie gigabyte. Nga ana tjetër, sigurisht që ky projekt bëhet pjesë dhe një shtyllë mbështetëse edhe për strategjinë kombëtare, e cila ka të bëjë me integrimin dhe zhvillimin e Shqipërisë për të futur kështu në Bashkimin Evropian, si një nga prioritetet kryesore të kësaj strategjie, padyshim mbetet digitalizimi. Dhe ky digitalizim, kur vjen dhe i ndërthurur pra me interkoneksionin, atëherë sigurisht bëhet i kompletuar. Gjithashtu, ky projekt do të ketë mundësi të promovojë të gjitha infrastruktura digitale që mundëson rritjen e kapaciteteve të interkoneksionet dhe për zhvillimet të mëtejshme të ekonomisë digitale. Gjithashtu, promovon transformimin digital si një proces që mundëson rritjen ekonomike, sjell më afër njerëzit dhe tregjet dhe padyshim krijon eficiencë të burimeve. Kjo nisëm do të bëjtë mundur rritjen e numrit të rrjeteve kablore në nujore, pra një zjerimi infrastrukturës ekzistuese dhe gjithashtu i përgjigjet edhe nevojës për rritje të kapaciteteve të rrjeteve me rritjen e volumit të trafikut të të dhënave digitale që sot kemi në mbarë botën. Objektivat e tjerë të këti projekti do t'jetë dështimi i potencialit për të ardhurat jo vetëm për shoqëtërit private, por sigurisht edhe për shtetin shqiptar. Nga ana tjetër, duhet theksuar që Shqipëria sot në një epokë kur digitalizimi është primar, kur ne gjithçka e bazojmë mbi inovacionin, lind me njëherë nevoja për një siguri më të lartë kibernetike. Dhe siguria është ana tjetër e medaljes. Sa më shumë ne rrisim kapacitetet tona të digitalizimit, aq më shumë ekspozohemi ndaj këtyre sulmeve kibernetike dhe kemi pasur edhe raste të cilat, për të thënë të drejtën, i kemi menaxhuar me mënyrën më të mirë. Përballimi ka qenë i shkëlqyer, por sërish kjo nuk e çbën faktin që ne jemi vazhdimisht mbi këto sulme. Duhet pasur parasysh që çdo investim i ngjashëm me atë që po promovojmë sot, duhet të ketë edhe parametrat e ti të sigurisë. Nuk duhet haruar që Shqipëria është angazhuar ka shi partnerve tanë strategjik si Shtetet e Bashkuarat Amerikës, ashtu edhe Bashkimit Europian, përsa i përket respektimit të standardeve më të larta të sigurisë të infrastrukturës kritike dhe digitale, duke ja dhënë mundësinë e investimeve kompanive të cilat konsiderohen të besueshme. Në funksion të këtij angazhimi për rjetet e pastra, është e domosdoshme që ofertuesit e teknologjisë për transmetim të jenë të klasifikuar, pra, si kompani të cilat gëzojnë besueshmëri të plot nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është po aq e rëndësishme që projekti për linjën kablore në Nujore midis Shqipërisë dhe Egjiptit të zhvillohet në përmbushje të plotë të këtyre kërkesave dhe angazhimeve të Republikës së Shqipërisë. Në këtë mënyrë, ne do të garantojmë që gjatë konceptimit, zbatimit dhe implementimit të këtyre projekteve të sigurohet zgjedhja e ofertuesve të besueshëm për kablot në Nujore, në veçanti për projektet ndërkontinentale të teknologjisë dhe informacionit komunikimit që promovojnë furnizues apo kompanit besueshme për rrugët digitale alternative që lidhin Europën, Amerikën e Veriut, Afrikën apo edhe Azin. Duhet pasur parasysh që Shqipëria sot i ka
tre linja nënujore konektiviteti digital. E para është ajo e ndërtuar në vitin 96, quhet Adria 1, ka një gjatësi për 440 km, kabel nënujor me fibër optike që lidh Shqiprin, Kroacin dhe Greqin. Ndërkohë që linja e dytë lidhse është Lidhja Itali-Shqipri, e ndërtuar në vitin 97, është pjesë Trans-Balkan Line me një gjatësi 220 km e gjatë dhe kjo linjë është një linjë e kombinuar me rrugë tokësore dhe ujore që lidh Italinë, Shqiprinë, Maqedoninë e Veriut, Bullgarinë dhe Turqinë. Ndërkohë që kemi dhe një linjë e cila është futur në funksion gjatë vitit kaluar, pra në maj të 2023-it, kemi linjën e tretë në nënujore që quhet Trans Adriatic Express dhe është linja e cila i është bashkuar edhe fibrës optike të projektit të TAP, një linjë për 106 km e gjatë. Por sigurisht që projekti që po iniciojmë sot është një tjetër dimension. Është një projekt i cili kërkon të lidhë në mënyrë ndërkombëtare Shqipërinë me gjithë autostrada digjitale. Deri më sot kemi qenë të lidhur patjetër me vendet fshinje. Qeveria jonë është e orientuar në të gjithë aktivitetin e saj nga inovacioni dhe teknologjia. Si mundësia më e mirë për një vend të vogël dhe me rishësuse të kufizuara, që të arri ritmin e vendeve partnere me të cilat ne punojmë, dhe pse jo për të mosesur edhe pak më shpejt se ta, që kështu të kemi mundësi të mbushim një gap të krijuar nga një sistem komunist 50 vjeçar dhe më pas nga një tranzicion stërgjatur, por që tashmë ka marrë fund. Kështu që për të bërë gjitha këto, ne na duhet që të motivojmë të gjitha skuadrat për bashkëpunimin me 4iG-n, për të nisur me një herë nga një punë që do të vendosë Shqipërinë në një rankim tjetër të digitalizimit. Duhet pasur parasysh që kjo është një politikë e qeverisë shqiptare, stimuluar dhe mbështetur në mënyrë të vazhdueshme nga kryeministri Rama, i cili e ka shumë për zemër inovacionin dhe teknologjinë, dhe padyshim ne tashmë kemi hyrë në një fazë të re të zbatimit të kësaj politike. Dua të kujtoj këtu se vetëm para pak kohësh ka qenë një debat i madh publik për sa i përkiste funksionimit të satelitëve. Dhe nëse satelitët do të ishin me të vërtet funksional, nëse satelitët duhet të kishte Republika e Shqipërisë, por faktet flasin ndryshe. Vetëm 3 vite nga nisja e atij procesi, në sot jo vetëm i kemi satelitët funksional, por satelitët tashmë kanë skanuar të gjithë sipërfaqen e Republikës Shqipërisë, duke i dhënë të gjitha njësive të kontrollit të territorit një instrument të jashtëzakonshëm në dorë. Dhe tashmë, përmes analizave që vijnë nga stafet tona të trajnuara, kemi filluar t'i përdorim. Dhe plani ynë është mos t'i përdor vetëm shteti, pra jo vetëm institucionet shtetërore, por edhe bizneset dhe gjitha njësit private që operojnë në Republikën e Shqipërisë. Gjithashtu, futja e inteligjencës artificiale në ofrimin e shërbimeve publike për qytetarët është një nga risit tona më të mëdha. Sistemi unik i e-Albanias tashmë mbështetet në këtë teknologji të avancuar të inteligjencës artificiale për të ofruar shërbime sa më transparente dhe sa më shpejt. Dhe nga ana tjetër duhet të thonë që vetëm pak muaj më parë kemi arritur të krijojmë Agjencinë e Inovacionit dhe të Ekselencës. Një inkubator ku do të ngjizen të gjitha ato ide që do të japin një zhvillim të ri sektorve me dinamizëm ekonomik që ndikojnë çdo ditë në zhvillimin e vendit. Një inkubator i cili fillimisht do të nisë me idetë e reja dhe risit për t'u përdorur nga sektorët ku shteti shqiptar, ku administrata shqiptare operon, por nga ana tjetër duke hapur dyert edhe për idetë reja që vijnë nga fusha e biznesit privat apo për t'i ofruar biznesit privat të njëjtat shërbime që ne përmes asaj agjencie do t'i ofrojmë ministrive apo institucioneve shtetërore. Kështu që unë jam e bindur se të gjitha këto projekte që kemi zhvilluar dhe të gjitha këto projekte të reja që do të zhvillojmë, siç është projekti sot, pra linja ndërlidhëse për autostradën digitale mes Shqipërisë dhe Egjiptit, edhe falë seriozitetit të kompanisë 4iG që operon këtu në Shqipëri përmes kompanisë One
në fushën e telefonisë celulare, do tjetë një tjetër sukses i radhës edhe për shkak të seriozitetit dhe bashkëpunimit që ne do të kemi me aktorët. Unë tani dua të ftoj këtu për fjalën e rastit dhe për të na shpjeguar pak më shumë se si do të funksionojë ky projekt dhe bashkëpunimi jon, presidentin e bordit, zotin Gellert. Atëre, nuk do flisni, unë e kam në agent që do flisni ju, do flasi Peteri, ok, atëre si jo. Welcome. Dear Excellencies, Shkëlqesit ndërruara, kryeminister, zëvendës kryeministre, të ndërruar miq, zonja dhe zotrinj, jam shumë entuziastik. Për projektin e lidhjes kablove në New York me STE. Përpara sa diskutoj disa prej detajeve teknike të projektit, doja që të marr pak kohë dhe të them disa fjalë për historinë tonë të shkurtër, por mjaft të pasur në Shqipëri. Është më pak se 3 vjet që ekipi i 4IG-s ka vizituar Tiranën, Shqipërinë, dhe besoj që shpreh atëherë kemi arritur mjaft suksese. Duke pasur parasysh apo duke ndjekur një proces të vigjilencës apo të kontrollit të zgjeruar në mars të 2021, ne nisëm aktivitetin, kemi bërë rebranding dhe jemi shëndruar në aktorin më të madh të telekomunikacionit në vend. Kur unë këmb në Shqipëri, erdhe me aspirata afatgjata dhe me një fokus të fort e investimet, e bëm të sepse pam potencial të jashtëzakonshëm në vendin tuaj dhe në ekonomin tuaj, po kështu edhe në sektorin tuaj të telekomunikacionit. Ne, në fakt, nisë një politik të fort infrastrukturore investuese duke u përqëndruar tek lidhjet kablot e fibrave optike. Dhe sërish, kjo marveshje që do të nënshkruajmë sot është një dëshmi e angazhimit të 4IG-s për Shqipërinë dhe ekonominë shqiptare. Në shumë drejtime, Shqipëria dhe Hungaria janë vende mjaft të ngjashme, jemi aktor të vegjël në arenën globale. Megjithatë, kemi aspirata mjaft të mëdha për rritje dhe ndajmë të njëjtin vizion sa u takon investimeve. 4IG-ja është një kompani hungareze e cila e ndan këtë vizion. Mundësia për këto kablo nën ujore që do të lidhë Shqipërinë me Egjiptin është për rëndësi kyçe qoftë për Shqipërinë qoftë për 4IG-n. Pse besojmë te ky projekt dhe pse e mbështesim atë? Aktualisht, 90% e të dhënave dhe trafikut internetit kalon për mes kablove nën ujore me disë lidhjes e përëndimit, po të shihni kontinentin evropian. Marseja në Francë dhe Sicilia në Itali janë në fakt pika. Megjithatë, duke qenë se trafiku i të dhënave duhet të rritet apo shtytur më shumë, këto pika lidhse në fakt kanë mjaft ngarkesë. Natyrisht kemi lidhje në kontinentin afrikan të lindjes mesme dhe të gjitha ato përkojnë për një lidhje në Europë. Dhe çfarë ofron ky projekt? Është rrugë të reja hyrëse, mundësi për të lidhur me rrjetet evropiano-lindjore përmes Shqipërisë. Projekti që po hartojmë me Telekom Egjiptin dhe me operatorë të tjerë do të lejojë Shqipërinë që të bëhet një pikë re hyrëse dhe një vend ndodhje strategjike për operatorët afrikan të lindjes mesme dhe aziatik në këto rrjete. Shqipëria do të bëhet një vendodhje strategjike dhe projekti për pos kësaj shënon një moment kyç në evoluimin digital të Shqipërisë. Investimet jo vetëm të ta bëjnë Shqipërinë qendrën e digitalizimit të Ballkanit Perëndimor, por po kështu do t'i çel mundësi të reja investimesh, kjo kupton hapjen e vendeve të reja të punës, krijimin e mundësive të reja të digitalizimit dhe më së fundi nën kupton një rritje shtesë
pjesë e më të madhe për ekonominë shqiptare. Katërigëja beson që është e mirë pozicionuar që të marrë pjesë në këtë projekt. Katërigëja është pronari dhe operatori më i madh i kablove optike në Hungari. Dhe në Shqipëri dhe kjo na bën në fakt partner shumë të mirë për këta aktorë. Përveç kësaj, ne zotrojmë dhe operojmë qendra për të dhënat në tri vende. Së fundi, zonja dhe zotrinj, me nënshkrimin e kësaj marrëveshje e sot, duaj që të shpreh mirënjohjen tonë për qeverinë shqiptare, si dhe për zotin kryeministër e për zë vendës kryeministren Belinda Balluku për angazhimin, mbështetjen dhe besimin e vazhdueshëm që i kanë dhënë këtij projekti dhe mendojmë që ky është vetëm fillimi i një udhëtimi të gjatë dhe presim me padurim që të vazhdojmë të punojmë me ju. Mirëdita të gjithve, unë nuk dua të zgjatem, dua vetëm të falenderoj në zemra kompaninë 4IG, 4IG, e cila është kompania që në Shqipëri aktualisht zotron dhe administron kompaninë e telefonisë celulare One, dhe që sot vjen si një partner i qeverisë shqiptare për të ndërtuar këtë lidhje të parë ndërkontinentale të Shqipërisë që do të kthehet në një pikë kyçe për transportin e shpejtë dhe të sigurt të të dhënave përmes një fibre optike lise midis Egjiptit dhe Shqipërisë, duke i dhënë mundësi vendit tonë që të garantojë një akses në këtë rrugë të re, në këtë autostradë të re digjitale të Mesdheut për një sër vendesh të Europës qendrore. Mendoj që nga njëra anë, ky është një projekt i mirëseardhur sepse rrit në mënyrë të mëthënëse masën e mozaikut të projekteve që ne përbëjmë për ta transformuar Shqipërinë në një vend kampion në rajon për inovacionin, por nga anë tjetër, ky është një projekt i rëndësishëm edhe për besimin e sipërmarrjes në tërësi, një besim që rritet vit pas viti dhe që gjen shprehje në këtë rast përmes kompanisë 4IG, e cila zgjodhi Shqipërinë si një pikë referimi për këtë projekt shumë ambicios. Në pamjet parë, projekti nuk ka shifra maramëndëse, por në thelbin e vetë, projekti është një projekt maramëndës për nga impakti dhe për nga vlera që do të krijoj. Kështu që duke i falenderuar edhe njëherë të gjithë vendimarrësit dhe skuadrën e kompanisë 4IG, si dhe duke patur besim plot se pala jonë do të jetë lartësinë e duhur në të gjithë procesin e zbatimit të këtij projekti dhe pastaj të jetësimit të tij përmes vënies në funksion të kësaj autostrade, jam i bindur që ky projekt shënon një gur kilometrik në rrugën tonë drejt Shqipërisë 2030 dhe pa diskutim do të pasohet nga të tjerë projekte të përmasave dhe të ambicies së këtij
niveli që tani më përkon me nivelin e ri në cilin ndodhet vendi ynë. Faleminderit.